Ramazani është muaj i veçantë, muaj i përkushtimit, i sakrificës dhe i dashurisë me krijuesin e me njerëzit. Për 83 vjeçarin Muhamet Ilyasi nga Gjakova, ky muaj bart kujtime të shumta. Nga ditët kur si fëmijë nisi të agjëroj për herë të parë e deri në ditët e sotme. Ai kujton se dëshira për të agjëruar i kishte lindur shumë herët, madje që në fëmijëri. Sidomos si fëmijë, gëzimi më i madh ka qenë për ne kur vike Ramazani. Unë ja kom nis me agjënu si fëmijë mas pari në moshën 7 vjeçare. Kuptohet, jo krejt Ramazanin, po kom nis me agjëru. Ishin ato ditë gëzimi i pritshëm me dashuri, me shku në xhami, me dalë mas jacis, me lujt me shokë e tjera këtera. Domethënë, ato për ne ishin një gëzim që nuk përshkruhet për kohën e fëmijërisë. Edhe pse ishte i vogël, dëshira për të agjëruar ishte e madhe. Prindrit shpesh herë përpiqeshin t'ia lehtësonin atij agjërimin në fëmijëri. Kishim dëshirë shumë për me agjëru. Mirë, po masi isha i vogël, atëherë shpesh herë prindit tonë nuk na lishin, po thoshin agjëro deri në gjysdite e pastaj nona ta ke pa to për nesër. Domethënë, çfarë kishim dëshirë me agjëru, megjithëse nuk e kishim moshën për asnjë. Si fëmijë, vështirësia më e madhe që kom pas unë ka qenë uji. Se si fëmijë lujsha, kuptohet, atëherë më njëherë etja ujit, sidomos kur ishte vera, kur ka qenë vera. Por, kuptohet, Zoti na ka dhënë forcë edhe e kemi kalu edhe këtë vështirësi. Ai tregon se Ramazani dikushëm kishte edhe një atmosferë tjetër në qytet. Njerëzit e presin me padurim momentin e iftarit, ndërsa mënyra se si shpallej koha e iftarit ishte më ndryshe se sot. Kur vike akşomi, atëherë nuk ka pas altoparlanta, s'ka pas rryma, drita atjene. Kështu po kemi pas në çabrat, ka qenë njeni e ka pas një top. Kur vike akşomi e dheske topin. Ai topin unë dëgjoj se prej çabratit në krejt në rrafsh, dhe aty filloi domethënë prishja domethënë agjënimin, domethënë që kjo me agjënu. Pas disa kohësh erdhë ndryshe tash, se erdhë mas pari hyp ke hoxha atje në xhami, edhe me flamur, ka pas një flamur mi pa, se nuk më ky mundin të naunt, aty se qyteti i madh. Pas flamurit, atëherë ja nisën me dalë dritat, atë zbukurimet të bone, tash dihet mos se s'ka nevojë se tha televizori e gjitha. Megjithatë, jo çdo periudhë ka qenë e lehtë për ta praktikuar agjërimin. Muhamet Ilyasi kujton edhe kohën kur punonte si profesor gjimnazi, kur agjërimi në ambientet shkollore shpeshherë ishte sfidë më vete. Ata njerëz që kanë qenë besimtar të fortë, edhe në verë kur ka Ramazani, kanë punu në fush atje në ara, e kanë pështy gjak që thejmë ne, e nuk e kanë prish, domethënë, çfarë që kanë pas besim të fortë. Nëse i krahasojmë agjërimin e sotët me të përpashme, është një diskrepancë shumë e madhe. Atëherë ka qenë komunizmi. Lufta kundra fesë. Në përshkolla ju kanë dhënë mësuesit arsimtarët ju kanë dhënë ujë fëmijëve për me prish agjërimin. Se mo profesorët nuk kanë guxuar po për më ka ndodhur që unë kam qenë profesor i gjimnazit, e kur vike koha e Ramazanit ishte më vështirë për mua. Se në pushimin e shkurt, atëherë dishin e hajshin buke, pishin kafe, çaje tjera, e tash unë nuk guxosha me hinë, domethënë aty se më njëherë duke me hungër edhe unë me ata, s'ka pse s'pa, po u vanosha në për korridor, atë e rashën fijet, e mora do bombone gastarës, domethënë Çelçit, e shtisha në gojë. Kur hisha aty ata, hajde pije, hajde çajin, hajde pije kom, jo se ma japën një sheqer, një bonbon, edhe me çata e kalova domethënë Ramazanin.
Sot, pas më shumë se 8 dekadash jetë, ai thot se Ramazani është një kënaqësi shpirtërore unike për të, që e përjeton vetëm në muajin e Ramazanit. E ndim veten krejt ndryshe, do më thonë ndim veten shumë më të lehtë. Mirë po, në anën tjetër, kur i shohim tjertë, që gjatë ditën duke ngrënë, i dohën e kretë, nuk e ndim veten bashkë mirë. Për arsye se përpara, edhe ai që ka qenë i krishterë, për hir të Ramazanit nuk e ka dhezë në qarshi, do më thonë në qytet nuk e ka dhezë sigaren, ose me pirë rakia nëse ndeshte tjetër. Thash vjen jo ti kush i aty, s'pi duhën që aty afër, hanë e tjera, prandaj që to pak nuk i pëlqejnë në këto sende të cilat. Muhamet Iljazi, ashtu si dhe shumë besimtarë të tjerë, e shohin agjërimin si një shprehje të dashurisë dhe përkushtimit ndaj krijuesit. Për të, Ramazani mbetet një muaj i veçantë, që për dekada me radhë ka sjellë reflektim, durim dhe një lidhje më të fortë me krijuesin. Ramazani është muaji që ai e shijon edhe sot.